61 bashkitë e vendit nuk kanë një strategji të mirëfillt për menaxhimin e krizave apo fatkeqësive natyrore. Ky është konkluzioni i auditimit të kryer nga Kontrolli i Lartë i Shtetit sa i takon aftësisë për të mbledhur taksat dhe tarifat gjatë pandemisë. Ndërgjetjet e specifikuara në raport bëhet me dije se bashkitë mblodhën 24.2 miliard lekë në vitin 2020, me një rënje prej 5.3% krahasuar me vitin 2019. Nëse përjashtojmë bashkinë më të madhe atë të kryeqytetit, Tiranën, kjo rënje është 12.2% në terma vjetor. Situata erdhi për shkak se 1/3 e bashkive miratuan lehtësimin e masave fiskale duke ulur tarifat dhe taksat ose duke shtyrë afatin e fundit për pagimin e taksave vendore, si për qytetarët ashtu dhe për bizneset. Nga mbledhjet e këshillave bashkiak, 21 bashki në vend kanë rialokuar afërsisht 180 milion lekë të reja pikërisht për COVID-19. Vlera totale e shtuar rezulton të jetë 151.000 lekë, ndërsa sektorët e tjerë si infrastruktura rrugore, kultura, sporti, trashëgimia kulturore, UIP-shëm, kanë patur ulje të shpenzimeve. Nga kjo situatë, 61 bashki në vend kanë arritur me 2.7 milion lekë shpenzimet e tyre. Sipas auditit, rreziku nga pandemia marr shkase dhe nga gjendja e COVID-19, për rastin e Shqipërisë, vjen të mbetet i kufizuar në konturet e një përkufizimi ligjor pa u detajuar më tej në akte nën ligjore, udhëzime dhe në dokumente teknike të vlerësimit të riskut me qëllim përcaktimin real të kapaciteteve vendore dhe shëndetësore, qofshin financiare apo logjistike dhe detyrimet e institucioneve të emergjencave civile se kush duhet të bëjë çfarë.